Qëndroni me Ora News. Ky është një armik me forcë të madhe goditëse, sepse mund të preki çdo femër dhe bilez dhe mosha të reja që nuk kanë qenë karakteristike, pra duke filluar edhe nga 20, kemi ndeshur raste shumë rrallë, sigurisht nga 25, që përpara ka qenë një përjashtim. Psikologët japin alarmin për rritjen e numrit grave të prekura me kanceri në gjip preke dhe moshat 20 vjeçare. Guvernatori Gen Seiko kërkon më shumë transparencë në projektin 1 miliard euro. Në bashkëpunim me SBA në Shqipëri do të instalohet një radar i ri monitorimit nga ajri. Në gjyqin ndaj Shëllazut, dëshmitari ndryshon qëndrim nga deklaratat e dhëna më parë në seancën e radhës të rritet Tahiri dhe Çakri. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Banka e Shqipërisë vlerëson investimet që përfiton ekonomia shqiptare në kuadër të koncesioneve, njëkohësisht bën apel për më shumë transparencë. Në daljen e tij të radhës, guvernatori Gen Seiko u shpreh se duhet ndjekur ecuria për të parë ndikimin e tyre në ekonomi. Koncesionet partneritet privat-publik ka nevojë të jenë transparente dhe të detajohen në buxhetet e çdo viti, në mënyrë që të sjellin efekte pozitive në ekonomi. Ky ka qenë argumenti i Bankës së Shqipërisë në lidhje me deklaratën e bërë nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Gen Seiko tha se ekonomia shqiptare ka nevojë për më shumë investime dhe koncesionet janë një mënyrë për të gjetur investimet. Banka e Shqipërisë natyrisht i mbetet mendimit që pasqyrimi i këtyre projekteve duhet bëhet në mënyrë transparente dhe brenda standardeve ndërkombëtare. Nuk e ka kontestuar, nuk e ka diskutuar asnjëri këtë çështje. Ne mbetemi të hapur, shikojmë ecurinë, shikojmë progresin e këtyre projekteve. Është një projekt i madh i parashikuar për 4 vitet e ardhshme dhe normalisht do duhet të elaborohet, detajohet në buxhetet e çdo viti. Sipas Bankës së Shqipërisë, gjatë muajit gusht ka pasur një ulje të ndjeshme të kredive me probleme pasi sektori privat ka nisur shlyerjen. Masat e marrat, reduktimin e kredive me probleme, kanë bërë që raporti i tyre ndaj kredisë totale të zbresë në nivelin e 15.1% në muajin gusht. Nivel ky më i ulët duke pasur parasysh që nga viti 2011. Treguesi i kredive me probleme është në rënje për pothuaj të gjitha bankat e sistemit bankar dhe reflekton jo vetëm detyrimin rregullator për fshirjen e kredive nga bilancet e bankave, por edhe shlyerjet e kredive nga sektori privat. Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi të mbajë të pandryshuar normën e interesit në nivelin 1.25%. Pas kritikave të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe ekspertët ngrenë si shqetësim rrezikun që vjen nga koncesionet partneritet privat-publik. Selami Xhepa argumenton se pavarësisht se është në bashkëpunim me privatin, është buxheti i shtetit ai që del garant për investimin, duke ndikuar në këtë mënyrë në rritjen e nivelit të borxhit publik. Selami Xhepa sugjeron më shumë transparencë dhe për bashkimin e doganave me tatimet. Koncesionet partneritet privat-publik po rikthehen rrezikun për të rritur nivelin e borxhit publik në vend. Pas shqetësimit të ngritur nga misioni i Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe ekspertët kërkojnë më shumë kujdes për një gjë të tillë. Problem në dhënien e koncesioneve shihet edhe mundësia për korrupsion. Në fakt kjo mund të çojë në një rritje të borxhit publik dhe përjedhoj ky disbalancim i financave publike mund të përbëjë rrezik për të komprometojë zhvillimet e ardhshme të ekonomisë. Kështu që kjo është një çështje shumë serioze që qeveria duhet ta konsiderojë. Kjo është e lidhur pastaj edhe me një arsye tjetër që duke qenë se këto lloj projektesh prokurohen jo sipas rregullave të prokurimit publik, pra ku mungojnë standardet më minimale të transparencës publike, kjo mund të përbëjë burim korrupsioni, praktika është që janë goxha të përhapura edhe aktualisht në Shqipëri. Pavarësisht se mbështet bashkimin e doganave me tatimet edhe për Selami Xhepën, duhet që ky projekt të ketë më shumë transparencë. Personalisht mendoj që ky konsolidim do të ishte i dobishëm dhe do ndihmonte shumë jo vetëm rritjen e eficiencës të administratës, por edhe luftën ndaj evazionit fiskal dhe përjedhoj pra do të përmirësonte administrimin tatimor dhe fiskal në vend,
Por mënyra se si duhet bërë një gjë e tillë, sigurisht që kërkon një lloj kohe të caktuar përgatitore, kërkon një vlerësim të saktë të rreziqeve që mund shoqërojnë një proces të tillë. Ndërkohë, rishikimin e mënyrës së mbledhjes së taksës së pronës, Selami Xhepa e vlerëson si një mundësi për të rritur ekonominë e vendit. Tregu energjetik Shqipëri-Kosovë dhe gjetja e një zgjidhje për të vënë në funksion linjën e interkoneksionit kanë qenë temat kryesore të diskutimit midis ministrit Damian Gjiknuri dhe homologut të tij të Kosovës. Ministri Gjiknuri premtoi se Shqipëria do të lobojë fuqishëm për të gjetur një zgjidhje për ngërçin e krijuar me Serbinë. Shqipëria do të vazhdojë të lobojë pranë partnerëve ndërkombëtar për të vënë sa më parë në funksion linjën e interkoneksionit Kosovë-Shqipëri. Ky ka qenë premtimi i bërë nga Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri, i cili priti në takim ministrin e zhvillimit ekonomik të Kosovës Valdrin Luka, me të cilin u diskutua edhe për mundësinë e një tregu të përbashkët energjetik. Ajo çka ne angazhuam është që Shqipëria do të luajë vazhdimisht rolin e mbështetësit për këtë projekt, do të lobojmë shumë fort, pra të koordinuar mes dy vendeve në mënyrë që kudo që jemi në çdo lloj forumi t'ja bëjmë të ditur gjithë partnerëve evropian se vënia në punë e kësaj linje është alfa omega e gjithçkaje për integrimin energjetik të dy vendeve. Ministri kosovar lidhi mos funksionimin e kësaj linje me shkaqe politike. Transmisioni i Kosovës do të jetë pjesë e bursës shqiptare dhe në formë të një aksionar dhe pastaj grupi punues do të definojë më tepër këto. Gjithashtu dakorduam se të kemi një grup koordinues në nivelin politik, i cili do të ndihmonte që këto të ecin më shpejt. Po ashtu siç e tha dhe ministri, domethënë transmisioni mbetet jo aktiv për shkak të politike, që kemi problemet me Serbi dhe Shqipëria do të vazhdojë të na përkranë këtë drejtim. Gjatë bashkëbisedimit, palët u ndalën edhe tek hapat e ndërmarra deri më tani në kuadër të projektit të krijimit të tregut të përbashkët të energjisë elektrike mes Shqipërisë dhe Kosovës. Qeveria ka rritur buxhetin për mbrojtjen me 400 milion lekë, sipas ministres Olta Xhaçka, ky fond shtesë do të përdoret për instalimin e një radari të ri, gjithashtu edhe për modernizimin e ushtrisë. Deklaratën ministreja Xhaçka e bëri pas takimit me homologun polak. Forcat armatosura do të kenë në dispozicion të tyre një radar të ri. Projekti do të realizohet përmes një fondi prej 400 milion lekë të dhënë shtesë në buxhetin e ushtrisë prej qeverisë shqiptare, të cilat do të përdoren edhe për modernizimin e forcave të armatosura. Deklarata u bë nga ministrja e mbrojtjes Olta Xhaçka pas takimit me homologun e Polonisë, Antoni Maçereviç, ku nënvizua edhe bashkëpunimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 400 milion lekë të reja do të bëjnë të mundur që ne të kemi një rritje të rëndësishme të buxhetit të mbrojtjes, duke arritur nivelin e 1.15% prodhimit brendshëm bruto. Këto para do të shkojnë për modernizimin e forcave të armatosura, por kjo nuk është më e rëndësishmja. Më e rëndësishmja është dimensioni kombëtar i përdorimit të këtyre parave. Në bashkëpunim me aleatët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është miratuar vendosja e radarit vëzhgimit hapësirës tajrore të vendit tonë. Dy homologët biseduan gjithashtu për ngritjen e qendrës së ekselencës për studimin e fenomenit të luftëtarëve të huaj terrorist. Ndërkohë, qeveria polake ka vlerësuar me medaljen Polish Campaign Stars dy nënkolonelët shqiptar Silvana Lahi dhe Dritan Muka, të cilët shërbyen në misionin në Afganistan pranë personelit polak. Këtë mbrëmje ka nisur aplikimi i llotarisë amerikane. Ambasada e SBA-s publikon këshillat teksa thekson se lejohet plotësimi vetëm një herë i procedurës. Afati i fundit i aplikimit do të jetë java e parë e nëntorit. Ëndra amerikane për vitin 2019 mbush sërish me shpresë shqiptarët. Nga 50.000 kuota në total të llotarisë amerikane, janë 7% që i përkasin Shqipërisë, aplikimet për të cilat kanë nisur zyrtarisht në datën 3 tetor. Nga eksperienca e viteve të kaluara, këtë herë Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë ka apeluar me këmbgulje për respektimin e dy kritereve kryesore: aplikimi në kohë dhe vetëm një herë. Një thirrje e publikuar në faqen zyrtare të Ambasadës amerikane në Facebook. Specialistët e Ambasadës së SBA-s në Tiranë vlerësojnë se është e rëndësishme që aplikimi për llotarinë të bëhet në bazë të statusit civil, që nënkupton që kur individi është i martuar të përfshihen detyrimisht bashkëshortja dhe fëmijët, pavarësisht nëse ata do të imigrojnë apo jo me aplikantin. Një tjetër këshill e vlefshme që vjen nga specialistët e ambasadës është mos përdorimi i syzeve në momentin që bëni foton e aplikimit. Përfaqësues të ambasadës amerikane patën saktësuar se fotografia me syze më e vjetër se 6 muaj dhe arsimi i mesëm me kohë të pjesshme ju skualifikojnë automatikisht.
Programi i vizave emigruese të shumëllojshmërisë, i autorizuar nga Kongresi, administrohet nga Departamenti i Shtetit në bazë vjetore, por ky vit mund të jetë edhe hera e fundit që SBA-t ofrojnë mundësinë e përfitimit të vizave përmes llotarisë, kjo pas paralajmërimit të administratës Trump për përforcimin e rregullave të emigracionit. Drejtoria e Policisë së Tiranës është vënë menjëherë në lëvizje pas transmetimit të emisionit Bum, ku trajtoi denoncimi i dhunës nga shtetësia australiane dhe sjellja e punonjësve të policisë në komisariatin numër 2 të kryeqytetit. Shtetësia australiane është telefonuar nga Drejtoria e Shërbimit për çështjet e brendshme për të zyrtarizuar shqetësimin e saj. Ajo rreth mesditës së sotme është paraqitur në ambientet e Drejtorisë Policisë të kryeqytetit, ku ka dhënë shpjegime përkatëse për trajtimin e saj gjatë procedurave të denoncimit të dhunës së ushtruar ndaj saj nga ishi dashuri. Në emisionin Bum, zonja Wankuase është mbajtur për afro 11 orë në komisariat e gjakosur pas një ndihmë mjekësore, ndërsa agresori vetëm 3 orë. Madje për shkak të këtij qëndrimi të gjatë ka humbur edhe urdhrin e mbrojtjes në gjykatë dhe është dashur të bëjë një tjetër kërkesë pas disa ditësh. Shtetësia australiane publikoi edhe mesazhe telefonike të një punonjësi policie që e ftonte për jetë nate vetëm disa orë pas denoncimit të saj në polici. Një në 10 femra preken nga tumori i gjirit sipas studimeve të Institutit të Shëndetit Publik, ndërsa mjekët onkolog thonë se çdo grua rrezikon të preket nga ky tumor në rast se nuk kryen kontrolle rutinë, eko apo mamografi. Kanceri është e vërtet që është i pranishëm midis nesh, potencialisht. Secila nga neve mundet të jetë pre e tija, por nuk është e thënë që të gjitha jemi viktime e tij. Atëre që të mos jemi viktime e tija, çfarë duhet të bëjmë? Së pari duhet që frikës t'i kundërvejmë kucimin, kurajon. Ky mesazh i mjekës onkologe Adelina Mazereku duhet të sensibilizojë çdo femër, grua, nën për të bërë një eko ose mamografi. Një kancer i zbuluar herët shpëton jetë. Mjekët onkolog evidentojnë me shqetësim se kufiri i moshës të prekurve po ulet ndjeshëm. Me tumor në gjë rezultojnë paciente 20 deri në 25 vjeçë. Ky është një armik me forcë të madhe goditëse, sepse mund të preki çdo femër dhe bilez dhe mosha të reja që nuk kanë qenë karakteristike, pra duke filluar edhe nga 20, kemi ndeshur raste shumë rrallë, sigurisht nga 25, që përpara ka qenë një përjashtim, por është një tendencë dhe në botë dash më tepër në ne që quhemi vend akoma në procesin e zhvillimit. Kontrollet rutinë mund të bëhen edhe përmes prekjes së gjoksit, masazheve për të parë nëse ka diçka jo të zakonshme. Atëre, në rast se femra kontrollohet në mënyrë periodike, duke filluar nga ajo që quhet vetë ekzaminimi, pra ne mësojmë gruan si të njohë veten e vet dhe si ta kontrollojë, sepse simptomi fillestar ngadonjëherë shprehja e një kokre, që jo detyrimisht është kancer, por mund të jetë një simptom alarmi, që duhet pastaj specialisti ta përcaktojë është apo nuk është. Ngadonjëherë mund të ketë rrjedhje nga thithi, ngadonjëherë mund të ketë një tërheqje të thithit. Pra është një grup simptomash që neve ja mësojmë grave. Sensibilizimi dhe faktori psikologjik janë gjithashtu të rëndësishmi gjatë terapisë. Të dhënat e Institutit të Shëndetit Publik tregojnë se në moshat 20 vjeçare kanceri i gjirit takohet një rast në 2000 femra, në moshat 50 vjeçare një rast në 40 femra, në moshat 70 vjeçare një rast në 25 femra, ndërsa në të gjithë jetën e një femre, kanceri i gjirit takohet një rast në 10 femra. Një zjarri për masave të mëdha ka përfshirë një prej garazheve të një pallati 12 katësh në Vlorë në zonën e ujit të ftohtë. Forca të shumta kanë mbritur në vendngjarje si edhe 3 zjarr fikse ku kanë nisur punën për të hapur parkingjet e mbyllura që janë në katin 9 toksor. Mësohet se në tokë ka makina, por mund të jenë vendosur edhe skafe të cilat përdoren gjatë stinës së verës. Tashmë, forcat e rendit kanë ndërprerë energjinë elektrike në të gjithë objektin për të mos lejuar ndonjë incident tjetër, po ashtu janë marrë masat edhe për evakuimin e banorëve. Bëhet e ditur se nëse flakët nuk do të izolohen, do të merren masa për të evakuuar të gjithë zonën. Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri dhe drejtori përgjithshëm i policisë do të jenë dëshmitarët e radhës në gjyqin ndaj Emiliano Shullazit. Çako dhe Tahiri do të dëshmojnë në lidhje me kërcënimin e rektorit Mynir Koni gjatë kohës së zgjedhjeve në universitet.
Ish-ministri i Brendshëm Saimir Tahiri, drejtori i përgjithshëm i policisë Haki Çako, rektori i Universitetit të Tiranës Mynir Koni, si dhe ish-rektori Dori Kule, do të jenë dëshmitarët e radhës që do të pyeten në gjykatën e krimeve të rënda, në gjyqin ku i akuzuar është Emiliano Shullazi dhe 4 anëtarë të bandës së tij. Vendimi u mor këtë të martë nga trupa gjyqësore pas kërkesës së prokurorisë. Krahas tyre në cilësinë e dëshmitarëve do të pyeten dhe pedagogët Majlinda Keta, Klodeta Dibra dhe Shezai Rokaj. Të 7 persona do të japin deklarime në lidhje me kërcënimet që ka marrë Mynir Koni, gjatë kohës që po kandidonte për rektor, për të cilën akuzohet Shullazi. Në seancën e kësaj radhe u dëgjuan dhe 4 dëshmitar, një biznesmen nga Lushnjë, Adriati Kërçuku, të cilit i ka ndodhur një shpërthim tritoli në janar të vitit 2016. Deklaroi në seancë se nuk e njihte Shullazin. Me to kishte folur vetëm në telefon, kur ai kishte shkuar në biznesin e tij dhe i kishte kërkuar magazinieri që Kërçuku të shkonte në Tiranë për ta takuar. Por përfaqësuesit e akuzës pretenduan se dëshmia e tij para tokave të zeza ndryshonte nga ajo e dhënë para prokurorëve. Kërçuku, sipas organit të akuzës, kishte pranuar më herët se ishte kërcënuar nga Shullazi. Madje pas refuzimit të tij për ta takuar në biznesin e tij, kishte patur një shpërthim tritoli. Edhe dëshmitarët e tjerë thanë para gjykatës se nuk e njihnin të pandeurin dhe nuk kishin patur lidhje me të. Të gjitha dëshmitë e tyre u kundërshtuan nga prokuroria, pasi nuk përputheshin me ato që kishin dhënë më herët gjatë hetimeve. Gjithashtu gjykata pranoi dhe kërkesën e avokatit të Shullazit për një ballafaqim mes biznesmenit Ylvi Beqaj dhe bodyguardit të tij Romeo Karaj. 15 diplomatëve kubanë u është dhënë një javë kohë që të largohen nga Shtetet e Bashkuara, ndërsa Washingtoni e ka arsyetuar këtë vendim me paaftësinë e Havanës për të mbrojtur punonjësit e ambasadës amerikane në Kuba nga të ashtu quajturit sulme zanore. Ekspertët shprehen se kjo mund të jetë një goditje mbi përpjekjet e dy vendeve për të normalizuar marrëdhëniet. Washingtoni ka marrë vendimin për të dëvuar 15 diplomat kuban që shërbejnë në Shtetet e Bashkuara, duke u shprehur se qeveria e Havanës nuk ka arritur të mbrojë përfaqësuesit diplomatik amerikan nga të ashtu quajturit sulme akustike. Personelit i është dhënë 7 ditë kohë që të kthehet në vendin e origjinës, ndërsa lëvizja është parë si një tjetër goditje e rëndë mbi marrëdhëniet e brishta mes SBA-s dhe Kubës. Vetëm një javë më parë, Departamenti i Shtetit roqi shumicën ndërmuese të përfaqësuesve nga ambasada amerikane në Havana. Vendimi u mor pas raportimeve se punonjësit kishin patur sulme misterioze me valë zanore. Si pasojë e tyre, antarët e personelit kishin hasur në simptoma të ndryshme, përfshirë dhimbjen e kokës, humbje të dëgjimit, marrje mendsh dhe lodhje ekstreme. Ende nuk dihet nëse raportet mes Shteteve të Bashkuara dhe Kubës do të pësojnë ftohje të mëtejshme. Presidenti Trump ka konfirmuar se pavarësisht problemit të shfaqur, ambasada amerikane në Havana nuk do të mbyllet, por do të funksionojë me staf minimal. Palët tradicionalisht kanë patur përplasje politike mes tyre, ndërsa komunikimi u rivendos gjatë kohës së presidencës Obama. Lideri paraardhës i Washingtonit vizitoi në 2016 në Havanën, ku u takua me homologun Raul Castro dhe ku ra dakord që të ketë një përpjekje për normalizimin e marrëdhënieve. Megjithatë, ngjarjet e fundit mund të ndikojnë negativisht mbi këtë nismë. Mbetet ende i paqartë motivi që çoi në të shtënat masive në një koncert në Las Vegas një ditë më parë, ku 59 persona humbën jetën dhe mbi 500 të tjerë u plagosën. Policia amerikane vijon hetimet lidhur me këtë çështje, ndërkohë hetuesit kanë përjashtuar lidhjen e agresorit Stephen Paddock me terrorizmin. Dyshohet paraprakisht se ai vuante nga probleme të shëndetit mendor. Policia amerikane po punon për të zbardhur motivin pas të shtënave në mas që tronditën Las Vegasin një ditë më parë, ku të paktën 59 persona humbën jetën dhe 527 të tjerë u plagosën. Agresori Stephen Paddock, 64 vjeç, hapi zjarr nga kati i 32 i Mandalay Bay Hotel, drejt një festivali të hapur me mijëra pjesëmarrës. Policia gjeti 23 armë në dhomën e hotelit të agresorit, si dhe 19 armë të tjera dhe eksploziv në shtëpinë e tij në Nevada. Por deri më tani nuk ka një arsyetim për aktin që Paddock kreu. Hetuesit nuk kanë zbuluar asnjë lidhje të autorit me terrorizmin ndërkombëtar, pavarësisht një pretendimi të Shtetit Islamik. Ata dyshojnë paraprakisht se agresori kishte probleme të shëndetit mendor, por nuk ka ende një konfirmim për këtë pistë. 64 vjeçari nuk ishte një person me precedent penal apo i njohur për policinë. Stephen Paddock ishte një ish kontabilist i pasur dhe jetonte në një komunitet për personat e moshuar në verilindje të Las Vegasit. Familjarët e kanë përshkruar si një person që nuk ishte shfaqur interes për ekstremizmin, apo shenja se po planifikonte një sulm. 64 vjeçari është identifikuar nga policia si autori i të shtënave më vdekjeprurse në historinë amerikane.
Partia Socialiste dhe Partia Demokratike duket se janë pranë marrëveshjes për ngritjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Bledi Çuçi dhe Oerd Bylukbashi do të jenë bashkëkryetar, teksa komisioni do të ketë 18 antar, 9 nga majoranca dhe 9 nga opozita. Blendi Çuçi dhe Oerd Bylukbashi do të bashkëdrejtojnë Komisionin për Reformën Zgjedhore. Te inten pritet që kërkesa për ngritjen e komisionit të votohet në kuvend, ndërsa burimet i than Ora News se Partia Demokratike do të kërkojnë në mbledhjen e konferencës së kryetarëve që komisioni bipartizan të ketë 18 antar gjithsej, 9 antar majoranca dhe 9 antar opozita. Pritet që demokratët të propozojnë për antar edhe 4 aleatët, ndërsa nuk dihet se sa vende do të marrë Lëvizja Socialiste për integrim si forca e dytë më e madhe në opozit. Ndërkohë Partia Socialiste ende nuk ka vendosur nëse do e pranojë një formulë të tillë që demokratët pretendojnë. Megjithatë, mësohet se nga Selia Roz do të jetë Blendi Çuçi i cili do të jetë bashkëkryetari i komisionit. Reforma zgjedhore do të jetë konsensuale, kjo edhe për faktin se do të drejtohet me bashkëkryetar, të cilët kanë edhe të drejtën e vetos, çka lë të nënkuptohet se pa miratimin e dy forcave politike kryesore, komisioni nuk mund të marrë asnjë vendim. Çështjet më të debatueshme për këtë reformë pritet të jenë votimi dhe numërimi elektronik, por edhe ndryshimi i sistemit zgjedhor. Pika këto që janë propozuar prej Partisë Demokratike, po ashtu edhe rekomandimet e OSBE-ODIR do të jenë pika që do të diskutohen mes palëve. Në raportin e fundit u nënvizua mungesa e transparencës së financimeve të partive politike, por edhe shitblerja e votës. Shqipëria ka shanse të hap negociatat me Bashkimin Evropian në vitin 2018. Deklarata është bërë për nga Ministri i Jashtëm i Luksemburgut gjatë një konferencë të përbashkët për mediat me Ministrin e Jashtëm shqiptar Ditmir Bushati. Për Ministrin shqiptar e rëndësishme për procesin e integrimit është ecja para me zbatimin e vettingut. Bashkimi Evropian mund të hap negociatat me Shqipërinë në vitin 2018. Ministri i Jashtëm i Luksemburgut tha pas takimit me homologun shqiptar Ditmir Bushati se çështja e integrimit evropian nuk varet vetëm nga Brukseli, por edhe nga Shqipëria. Asselborn tha se Europa sot nuk është në momentin e vet më të mirë, sidomos pas largimit të Britanisë së Madhe. Probabiliteti është shumë i mirë që në 2018 ne mund të çelim negociatat për vendin, pra për Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Ndërkohë për Luksemburgu do ta promovoj këtë ide, megjithatë duhet ta dini që nuk varet vetëm nga Brukseli, është çështje edhe politika të brendshme në vendin tuaj. E di që keni bërë përpjekje të jashtëzakonshme me reformën drejtësi, vazhdoni që të punoni për reformën. Edhe kreu i diplomacisë shqiptare Bushati tha se me ngritjen e të gjithë strukturës së vettingut, BE duhet të jap konfirmimin për nisjen e bisedimeve. Me miratimin e përbërjes të trupave të vettingut. Ne presim një orë më parë rezultatet paraprake nga ky proces, njëkohësisht të jepet mundësia Komisionit Evropian për të konfirmuar këtë rekomandim për hapjen e bisedimit për Shqipërinë në mënyrë të plotë. Çështja e azilkërkuesve shqiptar ka qenë në fokus të bisedës mes dy ministrave, ku Asselborn evidentoi punën e bërë nga autoritetet shqiptare, por kërkoi më shumë angazhim për të luftuar këtë fenomen problematik. E di që ju keni bërë shumë përpjekje, e di që vazhdoni dhe sot e kësaj dite të bëni përpjekje të shumta në këtë drejtim. E di po ashtu që jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga vendet të tjera të Ballkanit, të miturit të dërgohen në vendet e Ballkanit perëndimor pa prindrit e tyre. E për këtë arsye duhet të përpiqemi të mos e lejojmë më një procedurë të tillë. Dy ministrat kanë rënë dakord për firmosjen e marrëveshjes që eviton taksimin e dyfisht mes dy vendeve. Platforma e Partisë Demokratike kundër krimit të organizuar shtrihet në dy plane kryesore, ndërhyrje në legjislacion dhe betejë denoncimesh politike. Deputeti Engelejda Libeja i tha se momenti i parë i ndryshimeve ligjore për të shkëputur lidhjen e krimit me politikën është reforma zgjedhore, ndërsa tha se do të rikthehet vëmendja tek dekriminalizimi. Ndërkohë demokratët do të denoncojnë krimin jo vetëm në parlament, por do të ndërgjegjësojnë për këtë problem edhe partnerët ndërkombëtar. Deputeti i Partisë Demokratike Engelejda Libeaj në një intervistë për Ora News zbardhi strategjinë kundër kriminalitetit. Platforma e opozitës parashikon një betejë politike dhe ligjore kundër këtij fenomeni, e cila do të fokusohet në denoncimet publike, ndërgjegjësimin e qytetarëve dhe ndërkombëtarëve, por edhe parashikimin e instrumentave ligjor në reformën zgjedhore dhe duke rikthyer vëmendjen tek dekriminalizimi. Përveç ndërgjegjësimit publik brenda vendit dhe ndërgjegjësimit të partnerëve ndërkombëtar, do duhet të ndërmarrë iniciativa konkrete pikërisht për të mos e bërë të mundur që në procese zgjedhore të pritshme të ndodhi një njëjti mekanizëm siç ndodhi në 25 qershor, reforma zgjedhore. Ky është momenti i parë, jo i vetmi, që është mjet për të cilin çdo kush do të duhet targetojë të gjitha energjitë e veta politike
dhe juridike për të bërë të mundur këtë prerje të kësaj nyje gordiane. Ende nuk e kemi mbaruar procesin e dekriminalizimit, që do të thotë ligji për dekriminalizimin do duhet të vazhdojë me persistencë deri në fund. Dhe ky është momenti i dytë i strategjisë. Krimi ka lidhje të ngushtë me këtë mazhorancë, thot Ali Beaj. Kjo pas një pakti të ri mes tyre në zgjedhjet e 25 qershorit. Situatën ai e vlerëson emergjente. Tashmë janë duke kërkuar haracin. Dhe ja kërkojnë qeverisë. Dhe kanë futur në kletra qeverinë. Dhe qeveria nuk bën asgjë për të kundërvënë me vullnet politik kësaj gjë, por se është në simbiozë me krimin. Sipas deputetit demokrat, i cili drejton edhe Departamentin e Sigurisë, sot kjo mazhorancë është e pafuqishme përballë krimit dhe për këtë ai argumenton. E futur në kanale politike, në diskutime dhe cicmice të vogla politike. Në ka një emergjencë kombëtare sot është fakti që shoqëria shqiptare, shteti shqiptar sot është i glabëruar nga krimi. Ky vend mund të shpëtojë, kjo Shqipëri, kjo shoqëri mund të shohë ditë të bardha thjesht dhe vetëm duke bërë një gjë të thjeshtë, duke prerë nyjen gordiane midis krimit dhe politikës. Ali Beaj kërkon ndërgjegjësimin e të gjithë faktorëve në luftën kundër krimit të organizuar, duke theksuar se ky problem te i kalon problemet e vogla politike, pasi në lojë është e ardhmja e vendit. Apeli të përcjell nga Ora News nga familja e gjyqtares Fileze Afizi është përgjigjur menjëherë Bashkia e Tiranës. Fëmijët dhe prindrit e të ndjerës tashmë jetojnë në një shtëpi pranë tezës së tyre. Mbështeten me ndihmë ekonomike dhe qiranë e paguan në mënyrë afatgjat Bashkia e Tiranës. Për të gjithë angazhimin e treguar dhe fakti që Bashkia u është gjendur pranë pas tragjedisë, motra e gjyqtares i ka dërguar një letër falënderimi kryetarit Veliaj. Rasti familjes Hafizi, apeli fëmijëve, i prindërve të së ndjerës përcjell përmes Ora News, solli reagimin e menjëhershëm të Bashkisë së Tiranës, e cila u gjend pranë tyre. Kryebashkiaku Veliaj, përveç strehimit në një banesë të re me qira dhe mobilimit të saj, u dha mundësi të dy fëmijëve që të përfitojnë nga 9.000 lekë në muaj nga pagesa e kujdesarisë dhe transportin falas për në shkollë. Për të gjitha përpjekjet dhe vendimet, motra e Fildesit, Amila, ka vendosur të shprehë mirënjohje ndaj kryebashkiakut Veliaj përmes kësaj letre, për të gjithë mbështetjen e ofruar në një moment të vështirë të familjes, që u përballën me një dramë kaq të madhe. Ndër të tjera, motra e Fildesit shkruan: Më lejoni që nëpërmjet kësaj letre në emrin e prindërve të mi, të fëmijëve të së ndjerës dhe timin, t'ju shpreh vlerësimin, mirënjohjen dhe konsideratën time të lartë për mbështetjen e çmuar dhe të vyer që na keni ofruar në një moment kaq të kopshëm për familjen tonë dhe mbi të gjitha për fëmijët e Fildezit. Ju jemi mirënjohës pasi në ditët tona më të vështira, ju dhe stafi juaj na u ndodhët pranë, duke na suportuar jo vetëm si institucion, por edhe si individ, si njerëz të thjeshtë dhe human, të prekur nga situata dhe tragjedia jonë. Duam t'ju falenderojmë juve personalisht, Zoti Veliaj, që bë të mundur që e ardhmja e fëmijëve të mos ndërpritej nga tragjedia, duke na ardhur në ndihmë në një moment kur menduam se gjithë bota u përmbys. Kryetari i Bashkisë Erion Veliaj u takua me fëmijët e së ndjerës dhe dy prindrit e saj, ndërsa sektori i shërbimeve dhe mbrojtjes sociale u kujdes që në shtëpinë e re të tyre, pranë tezës, të mos mungojë asgjë. Ju falenderojmë për disponibilitetin dhe kohën rekord në të cilën na keni ardhur në ndihmë. Juve na bë të kuptojmë se në këtë botë ka ende njerëz shumë të mirë me zemër të madhe dhe dëshirë për të ndihmuar. Ju lutem, Zoti Veliaj, t'i transmetoni falenderimet e mia stafit tuaj të vartësisë për vlerësimin dhe gatishmërinë maksimale të treguar nga ana e tyre. Zoti ju bekoft, ju dhe të gjithë personat që na qëndruan pranë në një moment kaq të vështirë. Bashkia e Tiranës do të vazhdojë me urbanizimin e zonave rurale për t'i ardhur në ndihmë banorëve të tregtojnë prodhimet e tyre bujqësore. Kreu i Bashkisë Tiranë, Erion Veliaj, ka qenë i pranishëm në zonën e Ndroqit, ku ka nisur ndërtimi 4 rrugëve. Bashkë me zonat rurale, Bashkia do të vijojë investimet në çdo zonë të kryeqytetit. Bashkia e Tiranës po vjen punën për ndërtimin e rrugëve të brendshme të fshatit Ndroq. Investimi synon të lehtësojë jo vetëm lëvizjen e automjeteve, por do të afrojë edhe më shumë banorët që tregtojnë produktet bujqësore të zonës në tregjet e Tiranës. Gjatë inspektimit të punimeve, kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj theksoi se investimet do të shtrihen në nivel kapilar në çdo zonë të kryeqytetit. Ne filluam fillimisht me gjithë ndërhyrjet tona në rrjetin e ujësjellësit, pastaj vazhduam me disa investime bazë për të lidhur komunitetet me njëri tjetrin nga dy anët e lumit, që është ura e Mnikut, të cilën shumë shpejt do ta hapim për qytetarët, dhe tani jemi futur në nivel kapilar në 4 damar kryesor të Ndroqit. 4 damar që janë 4 rrugë dhe
përfaqësojnë 4 lagje. Sipas kryebashkiakut, krahas përmirësimit të infrastrukturës në qendër, vëmendje po i kushtohet urbanizimit të zonave rurale, duke ruajtur të njëjtën cilësi të punimeve. Ne kemi bërë disa teste, si në Krab, si në Zallher, si në Vajçar, si në Pez, si në Ndroq, dhe na rezulton që tani që kemi mbaruar me infrastrukturën kryesore, shkuarja e investimeve në nivel kapilar është mënyra më e mirë për të ecur përpara me urbanizimin e zonave rurale të Tiranës, që siç kemi bërë sheqin Skënderbej, Pazarin e Ri, Parkun Olimpik, Bulevardin e Ri, punohet me njëjtën cilësi nga qendra edhe në fshat dhe në gjithë komunitetet tona rurale. Velia siguroi se në 2 vitet në vazhdim do të marrë zgjidhje problemi i ndërtimit dhe i asfaltimit të rrugëve në kryeqytet, duke lehtësuar në këtë mënyrë dhe shkëmbimin e mallrave të zonës. Administratori i Njësisë Administrative Ndroq, Xhavit Çeka, falenderoi Bashkinë e Tiranës për kujdesin e treguar për përmirësimin e infrastrukturës së kësaj zone, e cila nuk kishte njohur investime prej më shumë se 20 vitesh. Koreografi francez me origjinë shqiptare Angelin Prelioca i rikthehet në Tiranë me premierën botërore e Krijimi. Spektakli përmban 2 pjesë, Traktati i Bashkimit, një krijim i vitit 89 dhe një duo mashkullore ku për herë të parë do të interpretojë edhe një balerin shqiptar, Redi Shtylla, si edhe premiera absolute e Krijimit që do të interpretohet nga 6 balerinë francez. Sezoni i ri teatror 2017-2018 ka nisur tashmë prej 21 shtatorit. Kalendari plot është prezantuar sot nga drejtori Hervin Çuli bashkë me sloganin Teatri kombëtar, teatri të gjithë shqiptarëve, që do të thotë se teatrot e rretheve do të jenë pjesë e këtij sezoni dhe do ta çojnë në 14 numrin e produksioneve. Për të dhënë sa më shumë hapësira dhe për t'i bërë dhe aktorët e rretheve, trupat e rretheve që të gjenden sa më pranë teatrit kombëtar. Këto janë produksione që do ta kenë premierën e tyre në radhë parë në rrethin Përkatës, pra në Vlorë, në Shkodër, në Korçë edhe në Durrës, dhe pastaj do kemë premierën e tyre dhe në teatrin kombëtar. Skena e këtij viti ka vend për të gjithë, për Nil Simonin dhe Naun Shundin, për Alexander Duman dhe Ferdinand Hysin, për Shakespearein dhe Bashkim Hoxhën. Gjithçka që teatri kombëtar ka arritur të mbledh prej Tiranës dhe për te kufive shqiptar. Rikthehet Ilir Bokshi nga Kosova me pjesën Frankenstein të Mary Shelley dhe Arben Kumbaro me Ëngjit e Amerikës nga Tony Kushner. Unë kam për detyrë si drejtor të selektoj nga ato dhe të jap hapësira kur më krijohen hapësira nga projektet e teatrit kombëtar për të pasur sa më tepër larmi në skenën e teatrit kombëtar. Pastaj çështja e buxheteve është padyshim që kemi buxhet më të lartë këtë vit. Kemi rreth 20 milion lekë të vjetra më tepër. Ndërsa Gudina është lënë në degradim të plot, nuk është pa kuptim të shtrojmë pyetjen, si do ta përballoj publiku dimrin në teatr? Do ta përballojmë siç kemi përballuar këto 2 vjet me Kaldajën që ne montuam para 2 vjetësh. Me atë Kaldaj që përballoi 3 motra, 3 orë gjysmë, me atë Kaldaj që se përballoi dot opera për 3 grosh, sepse këtu ka të çara të pafundme që është shumë e vështirë. Duhet edhe skenografia, shpeshherë skenografët duhet të jenë shumë inteligjent në mënyrën se si e ndërtojnë skenografinë në shfaqjet e dimrit. Kjo është situata. Ky është një teatr që i ka mbaruar misioni, si Godin. Teatri i ri Turbina nuk është akoma gati dhe asnjë përgjigje të prerë nuk ka për braktisjen përfundimtare të godinës historike të teatrit kombëtar. Trajneri Kristian Panucci në grumbullimin e shkuar përjashtoi për jo korrektësi Sokol Cikaleshi, një veprim që hapi shumë diskutime. Tashmë tekniku italian ka vendosur ta përfshi sërish në listën e lojtarëve të grumbulluar. Skuadra jonë përfaqësuese ka nisur fazën e përgatitjeve në kuadër të 2 sfidave që mund të cilësohen pa diskutim si dueli Luksi kundër Spanjës në transfertën e Alicantes dhe më pas përballë Italisë 4 herë kampione e botës në Loro Boriçi. Seanca e parë stërvitore zhvilluar dje kishte më shumë karakter rekuperues për futbollistët kyçezi, kurse në përgatitjet e paraditës së sot me tekniku Kristian Panucci ka nisur me ngarkesë të plotë. I gjithë grupi ka qenë në dispozicion të tij. Në stërvitjen e paraditës i është vendosur më shumë rëndësi ushtrimeve fizike, teksa në atë të pasdites me shumë gjasa do të punohet në aspektin tekniku-taktik. Trajneri italian duhet të formulojë formacionin që do të zbresë në fushën ndaj Spanjës, duke llogaritur që problemet janë të shumta përsa i përket mungesave. Jashtë për shkak pezullimi janë 3 pedina jo pak të rëndësishme si Mërgi Mavraj, Odise Roshi dhe Burim Kukeli, ndërsa Mira Brashi nuk është grumbulluar për shkak dëmtimi. Teksa për mos gatishmëri fizike, braktisi këto 2 takime edhe Tomas Trakosha. Në qendër të mbrojtjes ka gjasat i besohet Gjimshitit, i cili në fundjavë debutoi si titullar me ngjyrat e Beneventos. Në një kohë që po rriten kotat e Liridon Latifit. Gjithsesi, Panucci ka ende disa ditë kohë për t'i perfeksionuar idetë e tij
teksa skuadra përfaqësuese shqiptare do të vijojë përgatitet në Durrës deri ditën e mërkurë e më pas të njëjtën do të udhtojë për në Alicante.